se çfarë mund të presim nga një 30 vjeçar që nuk ka pasur asnjë sëmundje deri tani, nuk merr asnjë medikament, pse duhet të sëmuret papritur? Përveç se kur bëhet fjalë për një çrregullim të ankthit dhe të panikut. Kështu që në fund fare, pasi vendosim që ju jeni më së shëndetshëm, çuditërisht për pacientin kjo është një lajm shumë i keq. Pra pacienti të shikon thotë ju nuk jeni ose nuk jeni mjek i aftë ose nuk ka mundësi sepse un jam ndiem shumë keq. Edhe kur japim un ja komunikoj diagnozën ju vuani nga çrregullimi i ankthit, patjetër duhet jemi të trajnuar edhe për komunikimin e diagnozës. Mënyrën se si ja shprehim pacientit këtë dyshim që ne kemi sepse në momentin që ne ndërmjetësojmë si mjek ose si psikologa, si psikiatra një diagnozë nënvlerësuese, pra që ke ankth depresion dhe mos bë kështu sikur ke diçka serioze, kështu që është shumë e rëndësishme që të kemi një mirë kuptim absolut dhe ta vlerësojmë vuajtjen e tij si një vuajtje të barazvleshme me një infarkt zemre ose siç e thamë të barazvleshme me diabetin që janë po ashtu sëmundje të rënda. Eksperienca ime ka treguar që një trajnim i mirë i mjekut që komunikon diagnoza të tilla bën që të gjejë mirë kuptim dhe pranim të diagnozës dhe nga ana pacientit në më shumë se 90% të rasteve. Kështu që këtu këshilla mbase është edhe për kolegët të fushave dhe specialiteteve të tjera që ndonjëherë shumë letas i shprehin këto diagnoza duke mos e ditur se sa pasoja të rënda ka edhe për gjendjen e pacientit. Dhe sa vërtet serioze janë këto problemet.